I ftuar në emisionin Rudina këtë të martë në Tv Klan, ish gazetari i njohur dhe i dashur për publikun Blendi Fevziu. Ka publikuar librin e tij të fundit Takimet e mia me, ku pasqyrohen portretet e 39 personazheve që kanë dominuar jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vendet e tjera. Gjatë emisionit Fevziu flet për një nga personazhet që ka përfshirë në libër, që shquhet për bamirësinë e saj Nënë Terezën. Gazetari rrëfen historinë se si është ndeshur për herë të parë me filantropën e njohur dhe ne ju sugjerojmë që ta lexoni të gjithë, pasi është me të vërtetë interesante. Sot Fevziu arrin të qeshë me këtë histori, po për atë që ka bërë Nënë Tereza ja ka mbajtur inat për 2 vjet. Blendi Fevziu ka personazhe që i kanë pasur të vogla ose ka personazhe të cilët i kanë njohur në rrethana të çuditshme. Nuk e di, unë ta kam treguar historinë me Nënë Terezën, që është një nga mënyrat se si e kam njohur, dhe momentet e para kam qenë nervozuar me të. Është rrëfyer në libër, unë e kam takuar 2 herë Nënë Terezën, një herë kur jemi takuar jemi ndeshur, herën e dytë i kam shkuar për intervistë, kur papa Gjon Pali, në prill 93, erdhi në Tiranë dhe banon të një shtëpi ngjitur me shtëpinë e Gramos Pashkos në ato kohë, rrugën Budi. Shkova atje me shumë insistime, hyra, i thash që kërkoja një intervistë, nuk fliste shqip. Më tha jo, tha nuk jap intervista për këtë gjë. Kjo që po vjen është një mrekulli, për mua më fliste me gjithë pritje, por unë kisha një histori të mëparshme me atë që nuk më kishte dalë akoma inati, edhe pas 2 vjetësh.